si të rëzoj, pa ullim të nga mori shpirë. Marrja të ulët për arsye edhe përplasje agendash, shumë protestues që kishin shprehur dëshirën që do i bashkoheshin protestës, kishin keq kuptuar mundësinë sepse pretendonin se do ishte takimi i lushnjarëve në Tiranë. Gjithsesi, pjesëmarrja tregon që ky shtet është i kapur dhe njerëzit nuk janë të lirë dhe mendoj që kjo është një arsye më shumë për ta nisur e për ta bërë dhe lushnjen për të pasur njerëz të lirë të cilët protestojnë kundër kësaj keqeverisje, kundër kësaj poshtërimi që i është bërë ndër vite shqiptarëve, kundër shitjes në çdo plumb të saj, aq sa shumë shpejt Shqipëria do jetë 3-4 kilometra larg detit Adriatik dhe jon, me këtë lloj shitje që po i bëhet të gjithë rivierës shqiptare, por dhe jo vetëm, por edhe për parketën e maleve, për ligjin e investitorit strategjik, apo për çfarëdo lloj tradhtie kombëtare që klasa politike, por edhe kryeministri Rama ka bërë në Shqipëri, dhe lushnja është shumë herë më e shkret, shpopullimi është i dukshëm. Ndaj për këto arsye, duke gjykuar që lushnjës do të jepet merita që i takon, për hir të këtij kongresi që ne kemi këtu mbrapa nesh, ftoj të gjithë qytetarët lushnjar të premten në orën 7 ta skuqim me flamujt shqiptar, kombëtar, pikërisht këtë shesh dhe për të vërshuar tek bashkia dhe për të sjell qytetarinë lushnjare në një protestë masive, në një protestë ku përfshihen çdo qytetar pa dallim feje, krahine, ideje. Ne jemi për bashkim dhe jo për ndarje siç kanë bërë partitë shqiptare deri më sot. Zoti bekoft Shqipërinë, Zoti bekoft lushnjen, Zoti bekoft shqiptarët, Zoti bekoft lushnjarët. Çaba. Jemi zënë. Kur jemi bashkë të flas.